Nga bradashesi Elbasanit ku ka shpërndar certifikatat e pronsis mbi tokën bujqësore, Kryeministri Edi Rama u ka kërkuar fermerve të mos vonojnë të pajisen me këtë dokument. Ligji i ri i pronës, i cili është në zbatim, njeh të drejtën e pronsis për tokën bujqësore sipas ligjit 7501. Ndaj, sipas kreut të qeverisë, të gjithë fermerët që disponojnë këtë dokument të përfshihen në proces për t'u bërë pronar të ligjshëm. Sipas kryeministrit, tashmë mjafton vetëm dorëzimi në bashki dhe shërbimet e tjera për marrjen e pronësisë do të jenë falas. Ajo që ne bëjmë sot është që edhe për certifikatën e pronësisë mbi tokën, gjithë shërbimi është falas. Dhe nuk jeni më ju që duhet të angazhoni topograf, bëni matje, të shkoni derë-mderë, një letër këtu, një letër atje, një letër tjetër atje, dhe të rini mbrapa dyreve në radhë me vite të tëra, por është bashkia. Qeveria, sipas kryeministrit, do të ofrojë mbështetje për të gjithë fermerët që kërkojnë të investojnë përmes kreditimit edhe nga bankat e nivelit të dytë. Qoftë shtëpia e legalizuar, qoftë pronësia mbi tokën, ju bëjnë shumë më të fortë ekonomikisht, sepse janë pasuri që mund të përdoren lehtësisht për bankat si kolateral për të dhënë garanci. Gjatë ndarjes së certifikatave nuk kanë munguar edhe batutat pikante të kryeministrit. Ti më dukesh me LSI-n dhe ju e keni mirë me të gjithë, i është drejtuar ama njërit prej banorëve duke i dorëzuar dokumentin e pronësisë. Hajde se më duket se që kemi LSI-n. Hajde. Nga kush e do certifikatën? Shifja këto. Ku do të dëshira ta? Ku do dëshira ime? Se kështu e keni ju. Me të gjithë e keni mirë. Hajde, mirë. Ju demokratëve do t'i japi qazimi këto certifikate. Hajde qazim zgjidhe ti këtë punë, se ti je i Partisë Demokratike. Urdhë.